Ndodhemi në gurin e zi, në njësinë administrative guri zi, në fshatin Ganjollë. Unë kam knajtësin në fakt që t'jem sot pjesë e një aktiviteti që ne organizojmë në njësinë administrative guri zi, me qëllim promovimin e territorit dhe të punës që njerëzit e këti vendi bajnë, duke përdor mençurinë, traditën, kulturën e familjes vetë, artin dhe zejet, punën e nërshme, tokën, ujin, atë të mirën që prodhojnë familjet e tyne dhe për vendin e vetë. Është një model në fakt që ne përpiqemi që ta promovojmë vit pas viti. Agroturizëm Marku është një destinacion i ri, duhet ta quaj kështu. Ka vetëm pak vjet, i dyti vit që funksionon. Është një model që ne jemi përpiqur që ta promovojmë, që është jo vetëm këtu në njësinë administrative Gurizi, por edhe në zonat e tjera. Është e ri në njësinë administrative Gurizi në sajtë një përpjekjeje që ne kemi bërë bashkë me donatorët të huaj për të mbështetur iniciativën e lirë të punës të familjeve në këtë njësi. E ky është një model ku sot shumë të tjerë janë bashkuar me produktet e veta të mjaltit, të vajit, të verës, të artizanatit, të produkteve bujqësore, të frutave, perimeve, njëkohësisht edhe të atyre që janë zejet e këtij vendi, pëlhurave, ku njësia administrative Gurizi shënjon një traditë të kultivuar prej vitesh të ndryshme, sa që të ngjashme, po të ndryshme që e identifikon si zonë. Po përpiqemi që ta promovojmë territorin duke u përpjekur që dhe ta zhvillojmë ato ekonomikisht. Kështu, në këtë njësi, puna bëhet jo vetëm përmes asaj që është kontributi i familjeve, i gjyshërve, i prindërve, i dijes tyne duke u vënë jetë nga të rinjt, por në saj edhe një përshtetje që ne jemi përpjekur që t'i japim. Qoftë përmes atraksionit të investimeve të tjera që vinë për biznesin, por njëkohësisht edhe përmes punës që bëjmë në territor. Kështu jemi përpjekur që të investojmë në aq sa kemi pasur mundësi me kontributin ton të njerëzve ton në rrugë, kanale kulluse, në kanale vaditse, në shërbime publike, duke bërë të mundur që të përmirësojmë jetën e vendit ton, në edukim gjithashtu, në mirëritjen e fëmijëve në çerdhet dhe në kopshtet e njësisë administrative. Unë nuk dua t'i kthehem të gjithë investimeve që ne kemi bërë në njësinë administrative, por dua të them diçka që është e rëndësishme dhe që ne e kujtojmë të gjithë. Në qoftë se ne nuk kishim rrugë, jemi filluar të ndërtojmë ato. Në qoftë se ne nuk kishim apo kishim shkolla që pikonin, dhe kemi pasur shumë të tilla në këtë njësi, tashmë po bëjmë fjalë që të ndërtojmë infrastrukturën jashtë shkollave, sepse shkollat tashmë ofrojnë kushte shumë të mira mësimdhënie. Shërbimet në shkolla me ngrohje është e dallueshme që në këtë njësi ne jemi larguar dhe jemi drejt azerimit të ngrojes me gaz dhe shkojmë tek ngroja me dru. E njëkohësisht edhe krijimi i hapësirave publike, të cilat janë për sportin dhe për argëtimin. Me fushat që ne kemi krijuar në njësinë administrative, tani po mendojmë për diçka tjetër, për ta vazhduar këtë iniciativë, sidomos për mirëritjen e trimëve tonë. Sistemi i kullimit dhe i vaditjes vazhdon të jetë prioritet. Kemi punuar goxha, kemi nevojë të vazhdojmë punojmë. Dhe në infrastrukturën rrugore, sot po punohet, vazhdojmë të punojmë në Sheldi, duke bërë pjesën e fundit të një rruge prej rreth 4 km që lidh dy fshatra, Ragamin dhe Sheldin, njëkohësisht rrugën e kishës e duke vazhdu më pas në Juban dhe Vukaton Gurikuq që është në proces, që ne mendojmë që ta mbyllim brenda këtij viti. Ashtu si ne, sikur se ne kemi parashiku. Është sfidë shumë e madhe, është e vështirë administrimi vendor, është shumë i vështirë, nuk është i lehtë. Unë jam e sigurt për këtë që ne ja kemi arritur duke bë punën bashkë. Unë sigurisht nuk do të mund ta kisha bë këtë pa pas ndihmën e njerëzve. Të gjithë ndihmën atyre që punojnë për ditë. Në atë të voglën e familjes vet, por edhe me kontributin që bëjnë në njësinë administrative dhe në Bashkinë Shkodër, bashkinë tonë të madhe. Sigurisht ne me fondet që mbledhim vetëm këtu, ne nuk arrim ta bëjmë atë. Por ne arrim ta bëjmë bashkë kur mbledhim fondet e të gjithëve dhe arrim të shpërndajmë ata në mënyrën e duhur dhe aty ku ka më shumë nevojë. E prandaj falënderimin e kam për të gjithë ata që i kanë dhënë mend Bashkisë Shkodër për një vendimarrje të duhur,
por nga ana tjetër ne kanë mbështetur në zbatim e vazhdojnë na motivojnë për me vazhdu më tutje me mundësi që kemi për të investuar në këtë njësi. Sot dua të falenderoj me zemër ata që janë bërë pjesë e këtij aktiviteti, prodhuesit e Njësisë Administrative Guri. Ne do të kemi mundësinë që të flasim nga afër me gjithë secilin, duke ndarë jo vetëm atë traditën që gjyshi sapo tha, por duke diskutuar me atë çfarë është perspektiva dhe mundësia. Nevoja për incentiva ekonomike është shumë e domosdoshme, nuk është në politikën qeveritare. Nevoja për të mbështetur biznesin e vogël dhe fermer, nuk është në politikën qeveritare. Nevoja për investime thelpsore në vaditje, nuk ka qenë në politikën qeveritare. Incentiva për farrat, por njëkohësisht edhe për inputet kryesore në bujqësi, nuk ka qenë në politikën qeveritare. E këto kanë me kënë sigurisht pjesë të diskutimeve që në shpesh ne i bëjmë, e ndoshta ka ardhur koha që duke i marrë në konsiderat, të përçojmë atë zërin ton të njerëzve të thjesht, që me të vërtet duke punuar, thonë atë çfarë është halli i tyre, si një nevojë që duhet të ndryshoj, me doemos në atë çfarë është mbështetja një shteti që i do njerëzit dhe që nuk ekziston.